që të falësh namaz natë dhe të lutesh gjatë ditës kur të lutesh të bëjsh dua, që ata të udhëzohen. Edhe une kam shumë shembuj nga jeta e përditshme, nuk flas për shembuj nga jeta e selefëve, ato janë edhe më shumë, se kur një besimtar i lutet vazhdimisht Allahut për udhëzimin e dikujt, Allahu ja plotson atë dëshirë. Ndoshta mundet me zgjat 1 vjet, 1 muaj, 5 muaj, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, ama nëse je i sinqert dhe insiston në atë kërkesë, ka marrë dita. Ta them një rast konkret, lutesha gjikot gjatë për udhëzimin e njënit. Edhe çdo namaz bësha dua për te. Dy kërkesë kisha për ta, njëri ishte puna e namazit dhe udhëzimit të tij. Edhe nuk zgjatën 2-3 vjet, 4 ndoshta, nuk e di saktësisht, vetëm se pas një kohë veç e pash edhe e shoh vazhdimisht se më ka plotësue doaja, se e shoh se filonin falet. Edhe interesimi i tij për fe është rrit. Pjesëmarrja e tij për xhamia dhe ndërse është evident. Edhe na kur kemi kësi lloj konflikte me familjet tona, ku ata na pengojnë ndoshta të zbatojmë diçka prej suneteve ose veprave të mira, dhe na e shëndrojmë këtë në respekt ndaj tyre, po s'ka problem, mas të thonë po nalë. Për në tjetër, bëhet motiv shtesë për të punu me ta, të komuniku me ta, të lutën me Allahun për to, nuk zgjatë shumë edhe ata fillojnë edhe interesohen për udhëzimin, për fetarizmin, për namazin, për mësimin e fesë, edhe pastaj jeta jote edhe tyme nuk ka dallim, andaj pastaj ti vazhdon me plotësimin e dëshirave tyre. Ama ajo që vërehet është se rinia dëshiron qëndrimet e veta, mendimet e veta, mësimet që i merr prej xhallarëve dhe t'ua imponon familjes me një lloj detyrimi dhe imponimi. Me një lloj dhune intelektuale, vetë që kështu në ndryshë s'van, po ka dal. Ka dal ti je i ri, je i vogël familje. Zot janë mësuar prindit me të pati si fëmijë i tyre. Që nes rritesh, nes mëson ti prej familjes, nuk mundesh të më imponu qëndrimin tanë dhe mendimin tanë më një herë. Pastaj se mos kur ndryshimi ka qenë i madh, deri dje ke qenë ku ke qenë. E sot ke ardhur ke tash ti ke bën ndryshim 180 shkallë. Ata kanë qenë aty ku janë, as shumë poshtë, as shumë lart, ama janë komunimes, po ti je shumë poshtë. Sot i ka përcjellë dole shumë lart, ama shumë shpejt. Ata i ka dal. Ta shoh na kemë me ti këtë rrugë njëre po. A kemë vazhdu sepse ka shumë djem që kanë nisë me ofenzivë. Edhe nëse kanë vëllë boshtë më njëherë. E prind janë njerëz me përvojë, normalisht, njerëz më gjak ftoft, nuk janë entuziasta, i shohin punë pak më lart presën, ka thënë që çot ujë ta shoh na çka del mas. Nëse e shef se e ki seriozisht, ai ka me të vazhdu me të dashur, me të respektuar dhe me ndëgjoj, normalisht edhe me t'i pranuar ndoshta këshill. Ama nëse shef se ti e thjesht një formë të vetë dëshmimit që i mungon të rive në fazën e adoleshencës, fazën e moshës rinore, kanë nevojë ata të dëshmojnë se imi na dikushi. Atëherë, nëse kalon në fazën i kthesh apet si ke qenë përpara, atë prindërit normalisht e dëshmojnë atë urtësinë e vet se njohin çfarë malli i edhe nuk ti pranojnë fjalë me atë seriozitet sa mendon ti ose sa dëshiron. Andaj Allahu i madhërisëm na mëson neve edhe në mënyrën e komunikimit me to, për shembull, ata kullahuma ufin, as uf mos u thëjmë me prindërve. As uf.